datën e sushme, pra datën 5 nëntor për shpallinit e lumë të martirëve toni shqiptarë, i mëzot Vincenz Përlushi dhe 37 shokë martirëve. Êshtë ky pikrisht emri që kongregata dhe kërgjë një fizan kanë vendosur se kisha jonë me Shqipëri, i dhurojnë kishës universale 38 të lumë, të cilë mund të lutën besimtarë nga të kateranit e globit. Cilë para të këtoni përshkatimin nuk hezitë. Mendoj se në këtë moment është e rëndësishme që ta lutim Kozarin, e cila është një nga lutjet që e ka mbajtur fenë e gjallë dhe ka shoqëruar dhe martirë gjatë rrugës së tij. Nuk është mirë që në 5 minuta një ndërlim me nënën për qetësi, kërkoj që vërtet në moment në animojnë për një krim shqyrtënore në cilën bana gati në ma pjesë të antë, pasta edhe në veshin shenjë. E pra nëjë, për në të arë, për në ma në zëtë, në zëtë që dhe këtëme, për për vesë, në të matë e tona, për presin në shqyrtë, për të